shkruan Ylli Pata. Nuk ka lajmë të madh se ai që ka ndodhur sot. Nuk ka pasur asnjëherë në 30 vjet. Njeriu më i rëndësishëm i vendit, presidenti i Republikës që ka qenë edhe kryetari i parlamentit edhe kryeministër, është zyrtarisht në hetim nga prokuroria e posaçme kundër krimit organizuar dhe korrupsionit. Ka qenë mëngjes që ky lajm i vulosur zyrtarisht në regjistrat e SPAK ka marrë dhënë në mediat ndërkombëtare. Por çuditërisht në mediat shqiptare ai po trajtohet si një reagim i zyrave të shtypit të partive politike shqiptare. Kushdo e mban mend vitin 2017, vjeshtën e atij viti, kur nga Italia vjen një lajm ku një gjykate e Katanias kishte arrestuar disa trafikantë shqiptar, të cilët sipas përgjimeve telefonike kishin përmendur Sajmir Tahirin, ish-ministrin e brendshëm të Shqipërisë, i cili në momentin kur doli lajmi nuk ishte ministër. Në Tiranë ra bomba. Të gjitha televizionet hapën edicionet speciale. Në kanalet informative u lidhën direkt me gazetarët special nga prokuroria e përgjithshme, të cilët ishin 24 orë live edhe pse nuk kishin asgjë për të thënë. Pasi kishim të bënim me një vendim të gjykatës së Katanias, i cili në fashikujt e saj fliste për përgjimet e habilajve që përmendën Tahirin. Megjithatë, lideri i opozitës Lulzim Basha doli në media dhe i kërkoi kryeprokurorit Adriatik Lalla që të arrestonte urgjent Sajmir Tahirin. Lalla menjëherë pas urdhrit të Lulzim Bashës, thirri prokurorët që i komandonte sipas skemës së vjetër të organit akuzës dhe vendosi për të hapur zyrtarisht hetimet ndaj Sajmir Tahirit. Kryeministri i vendit Edi Rama, njëkohësisht edhe lideri i mazhorancës, menjëherë pas nisjes zyrtare të hetimeve, priti të ditur se Tahiri largohet nga kryesia e PS-s dhe funksionet e tjera politike në parti për të lënë prokurorinë që të vijojë qet hetimet. Vetë Tahiri tha se nuk ka nevojë për imunitet dhe do të bënte betejë për të vërtetën duke kundërshtuar akuzën. Ai hoqi dorë nga mandati i deputetit, por natonet. Pam edhe Tahirin të flasë për çështjen gjithsesi, më shumë pam gazetar investigative të dërguar special dhe panelist që flisnin si njohës të çështjes, duke vënë vulën. Në krye të prokurorisë ishte Adriatik Lalla, i cili dihej se për kraj dhe për kratë politikisht Sali Berishën dhe Ilir Metën. Askush nuk e quajti spurdhjak, edhe pse pati në media pranë mazhorancës mjaft akuza dhe kundërshtime për hetimet ndaj Tahirit, i cili siç dihet, u hetua, u procedua dhe sot po vuan dënimin. Sot ka një lajm edhe më të madh se Sajmir Tahiri, madje shumë të madh. E sipas gjasave bëhet fjalë për një lajm që do të prodhojë edhe më shumë të tilla, por çuditërisht kanë humbur të dërguarit special, investiguesit, por edhe panelistët e zhurmshëm të studiove. Në fillim po dalin pararoja sulmuese e panelistëve, të cilët lidhen direkt në Paris, që sulmojnë me artileri të rëndë SPAK dhe qeverinë e Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Panelisti që çuditi dynjan duke thënë se ka nisur gjyqi Sali Berishës ndaj Anthony Blinken e që doli i gënjeshtër, gërtiste në studio se nuk ka besim ndaj drejtësisë. Po, kush nuk ka besim ndaj drejtësisë? Sali Berisha dhe Ilir Meta, kjo dihej, madje ata kanë luftuar për të arruzuar reformën në drejtësi, pra instalimin e SPAK dhe organeve të tjera. Në fakt, edhe tek çështja e besimit ka një handicap të madh, pasi ishte partia e Ilir Metës që denoncoi në SPAK Lefter Kokën e Alçi Bllakon për inxhinieratorët dhe prokuroria e posaçme nisi hetimet, i mori të pandehur, madje edhe i arrestoi, si dhe i sekuestroi asetet pasurore. Si ka mundësi që Meta i beson SPAK-ut kur nisi hetim ndaj dy politikanëve që ai i konsideronte si tradhtar? E nuk beson kur ky institucion nisi hetimet ndaj tij, le t'i kthehemi vitit 92 kur kryeprokurori që emëroi Sali Berisha arrestoi ish presidentin e vendit Ramiz Alia. Ai shkoi tek 313-a dhe përballoi qetësisht jo vetëm linçimin, proceset dhe manovrat e rënda dile futu në burg, por edhe kur doli nga burgu e mori pafajsin. Nuk u egërsua, nuk i hyri politikës, edhe pse mund të krijonte një parti që të merrte vota edhe më shumë se ajo e Berishës apo PL-ja e Metës. Jetoi jetën e vet në qetësi derisa vdiq. Megjithatë, sado po kërkohet e natyrisht do të tentohet gjithë të ditë që të fusin minare në thes. Sërish lajmi është shumë i madh. Presidenti i Shqipërisë Ilir Meta është në hetim për vepra penale të korrupsionit dhe falsifikimit të dokumenteve zyrtare. E kur nis zyrtarisht një hetim, sipas kodit procedurës penale, hapet një dosje penale e cila ose duhet shkohet në gjykat ose mbyllet për mungesë provash. Por hetimi sapo ka nisur, e ky është një zhvillim zyrtar i bujshëm e natyrisht, duhet të shpjegohet e analizohet me të gjithë detajet e tij. Në kohën kur Tahiri u hetua nga Lalla në televizionet e Tiranës ishte përnat njeriu që kishte publikuar në media pjesën e madhe të materialit që u kthye në dosje hetimore. Sot askush nuk thërret nëpër studio as Halit Valterin, i cili ka dorëzuar dosje në SPAK. Halit Valterin e as gazetarin që ka trajtuar me detaje këtë dosje, Adriatik Doçi, por bën lidhje nga Parisi me gazetarin që tha do të ketë proces kundër SBA-s në kryeqytetin francez, por që nuk ndodhi kurrë. Megjithatë, përpos të gjithave, kemi një lajm mjaft të madh. Presidenti i Republikës, që ka qenë edhe kryetar kuvendit dhe kryeministër, është zyrtarisht në hetim për korrupsion, edhe pse tentohet të fshihet, lajmi ekziston. Thjesht duhet të raportuar si nga pala që akuzon, edhe nga pala akuzuese, deri kur të ketë proces. Dhe kur të mbyllet procesi vendimit të formës së prerë, pra në apel, sido që të jetë vendimi, Meta i fajshëm apo i pafajshëm, sërish lajmi është i madh. Presidenti i vendit ka qenë në hetim.
Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind sidomosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.